unë quhem Jon Kola, jam 18 vjeç, studoj në gjimnaz Sami Frashi. Arsyeja pse zgjodha Ponte është se eksperiencat e tilla janë akoma një rrjedhësi në Shqipëri dhe lëvrimi i këtyre nuk ndikon vetëm në aspektin personal, por në të gjitha pjesët e shoqërisë. Duke qenë se the mendimi kritik është një pjesë që ndikon shumë dhe në mediat sociale dhe më gjerë. Çdo gjë ishte organizuar më së miri, gjithashtu dhe grupet ishin të mirë organizuara dhe nuk mendoj se as nuk kishte vend për përmirësime. Ishte më e mira e mundshme.